Oh, Julien, se marrë ke kesh pinu, se stonë. Ja, me të kade. Funë, një barë, kësë ashtu më imë. Jemë dëzarë me shku në qenef me dirë do ujë. Pitetve në Saba nuk e kom dirë të e mojë, se zdi kësha ku në qenefi në replanë. Se shë ati pëshore dhe të në të kohës të bjerë. Qëse, qëta shte e bjerë në buken edhe buja e atën? Oh, po buken, po shë qërë që keni, po që gjithë mund. Po, po thëmë, o pëshore, o gjallë. Po, po të shpetet, mëse pitetve. Oh, unë e presë së duhe, po du me ku. Po, po. Qëse erdarka. Merre, e nanës ku mi alon? Nanës le e se kje direkt në pull, Janis. Ku Janis, Bob? Po thëm, kje e hanë pullin kur ta bish me pasull, e unë e për shprishit pak. Kje në pulli me pasull, qëta e keni Bob më zbaj gare, në otat ashtë më nën lukëthi. Ko pëthartina në notën që është të vesin vishat fëtëft hojna. Ty, Gjelen, në të shetë më në shpirtina. Ty, i bjen gëzimi për baushtelës, i blen atë në market baushtelët. A, me që në vishat të në shtelës, po të një më mashtro mua, Gjelen, ma? Ja, babë, qërë, në gëmë. Person të keni më hongër se në vishat fëtëft që shto, ta një nesër. Nesër ju që arrësim, kom ju që në McDonald's. A nuk po. A një bukë në shpesh, po keni këtu, vishë ndonë. Ja, me po si e ka një kërë, jo në Kosovës nuk e dini, adin McDonald's atë mërojnë mire, mërojnë, adin. Nuk e di ju në shka McDonald's, ja. Jo në Kosovë nuk e dini, jo. Po qysh bes po dje more nuk e di shka McDonald's, po kur ju marrë në 1983 këtu në bazalim konë. Po ti nuk e kona si bon njetë për monisë me dorë në këtë dynjo. Ti po më ka zërmu shka me McDonald'si, shka me McDonald'si. Merë, Bob, merë se në vishin, Bob. O të më qudi që kjo me një krapi si ka orë, që më në rrëthroj se përsparitër. Po, Bob, le në odhen, merë, apo hanë buk? Dorë, apo hanë dorë? Ja, falimderë, ja. Po, po, ha, përshja pak, zhëltoja pak. Ja, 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 të rritë njëra s'pëdu. Zhëltoja pak. Ne, në dashme na i sanë. Po, ku shkojnë këtë thotë, Gjelen? Me dhe ujë me pas prumpë. He, me t'ka zësiri, me qëta. Kuna i muraj, aj doganire, asha i thëmë policja të tërshijat këtë, te so ka orë për këthysi, ishtina dorën e vjeva, mollin te mu dasht me vjevë, s'kish maran, ishtina dorën e muraj, qëtë fartikle, e, bide, te shprishi me pak, ho, pëtën, mo se ha, jem pak si në gjeks, shtin me ho. Ja, mo se ha, mo bo, pëse me bo me hongër, këta të në lukë një pjuhi. Po spesat e mi mërën, spesat e hujë se më t'i hongë. Po, babë, mësë gotë, më bu me hongër këta lëpë me pëjuj. Po. Ta në këtë lëpë ishme pëjuj t'ka pëshura. Po. Ta në këtë ka pëshura dhëtë me shku në vece. A një shka që njemi për qatë puna. Po nuk gudzojna, babë, atë kalzova se nuk gudzojna me bo potirë mas 10 vetë natës. Nuk gudzojna me shku. Po nuk jem të bo, nuk njëti me knu më tranu. Unë vish p e ka ndalu mas dhejtve me lëshuji të shëllës. Shka bërë një të qurën në shisha, që shmëre, a i një mërë nërmanë? Jo, na e programujmë, dhe me thonë e kem shurën me susta, mas dhejtve ka shajetin. Edhe njëherim t'ju vetë, edhe njëherim t'ju vetë, që kjo shpi, banet. A moni një avë kërët? A, këte ju, bja. O, për, jë, a e ke bleve? Po. A e ke tho lekin? Po. Ku shpja, kon, be, në në Zvistranve, se pa tja u koj, në, mëse përseve s'ku sërë. Shumë, se në reklamurin. Kukur, besha më këni bo me shto reklama, pi u ka zi drejt. Shpja, për ko pandemija, halo, reklama, këtu të ne i ka nëllë, ketë. Se? Së ko? Shpja, për kush me kojt, në në për televizion. Zvistra është, shtetë, se ko regla, të s'mush mu jetu pa u shalë këtu. Tu ka regla, tu ka ligjë, tu s'mush me bosh ka dushti. Se kisin Gjulia Kovër me dollë, habi bërë. Vyrë, të të shtimin i herë. No, Zvicër, hebirë. Mësë me guzu me s'fullë të kjo. Hoje, Bob, hoje këta të thotë, hajde, bule, vishë pak. Mësë me guzu me nejtë, me morë frimë, rahatë shpit ju. Mësë me guzu me pëshorë shpit ju. Të pas ka kopë një kina, mësë këtë gjëzë në 7 zanje, kopë një kina. Hajde, kry Rejtë e shërbëzë. Rejtë e shërbëzë. Qësa shtë? Rejtë e rejtë, gëfë se hanë bukë fatë mirë, mos hanë. Ty be ljumi ti. Ljumi ti. Ta ka donë zëti. Vesh në gjumë. Staninë. U bon shka u bon. A me hongë, a ki me hongëra me piti. Si të kishë gjumë mirë. Këtë e zvitë sërhe birë. A, Zvicër, he birë, ha, mësë me guzu njëri në shpit vetë, me ha unë bukë, mësë dhejtë vetë, që që farurë polisurë, he birë.
Gëzume të shurë në këtë dve, e pi ujë në këtë dve. Ka kanon. Ka kanon, ka kanon. Qu? A bo të njeri. A? Qa bo? Qu se hini këfëri, për zdet? Kuku. Qu? Gjom i kundrat. Qe ku i ki kundrat? Qu shkujna po hitë? Hajtë. Shkujnë. Qa që i ku muj me pëshur let. Ku i mështu të në heret, gjithë here me dollën. Para firë kitë sabojt, me dollën mas të ugit a mas plemës, e më të më të më qelë syqë për më knoqë, e ku të qelë i qpatë me po hamdijen, mi të noa e qua e mira, ke pjeta, ke poshu, me s'me ta prish ty me në kërkush, të s'pët loshin as me pëshorë, qu shkoj nëse du me kupën e pëshorë. Maru, anë zëni. Je valojnë pa, pa e bo nuk mëjë, se denë kësëf të rihere më shtënë. Pua? Të valojnë. Shkër mëjsh me gjithë, hecë. Hajtë, përshkej denë që neftë shtë. Pa, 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 shkër pëshorë ti. Kukunu, kukunu. Evlat, evlat, atë pësurë shë amashtin për. Kopë, për tamin e molë, së mbajt e molë do, vas! Ta ishë nachtruhe, me si ti të shvitë, ja, ja, si nuk, try malë bini dachu. O nuk rruhë në unë, me masini bini, nuk i bi për e së këse mbos për tyra vo. I fështati lytë, me si ta i të shvitë, një të Kosovo. Dhe të këndër alës ma, ka përda netë. O e se ku mytë kërkënë, bas nuk jemi të mytë, nësëm të gjohë li o morë me nejtë, pa ta shkëtë. I fështati lytë, vasin tërë fyllytë. Fyllytë, shri bëla. Mi, po mirë, mirë këna ka përqyë. Majnë gotë. Pak, pak, turbulenë, qarë, pak mirë. Ta ishë nachtruhe, i di Shvicë. E di që jo në. Mirë hëndë gazetëse da, do në këndër mahe, vasë në vendë, apër në të. Irë me këtë alës kaput. O, së për nashë, vasë në të fulli. O, so për... Vendë asaj usë më kopë fëtu. O, nuk s'ka... Vendë asë në malë pasirë, lutë i di policajo. Po. Dhe shpështande. O, grë. Më zgabëm i të policijë në mund të këmë. Bo, i rytë të policaja. Pas i ndresirët me nejtë. Ua më si tërë se i qesë për me të gjonit. I lytë i të shkratë policaja. Më zgabëm i të policaja. Pas mahi i të sofur. Bo brego, di qa kuku për mu. Genuk, genuk ish genuk. O, pëshurë. Naj? O, kuku për mu. Jo, jo, ta shraj e vitë voqë. O, jo. Jo, jetës ish e klesh i policaj. Haj, kuku për mu, shkam gjithë. Shkoj aj. Ka, ka, no. Ka, no, shkam gjep. Opa. A, pa, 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 pa. O, ku më që parkirë, ta shkam e bo. O, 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 e u, habib, shkam gjep. A, pa, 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 pa. Kuku në, kuku në, kuku për mua. Oh, aha. Shpishku më në shtetër. Ka, ka. A, va, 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 va. Hajde, e, habib shurë që. Po, gjëllim. Hajde se pushkojna. Ku? Pushkojna në tangë shtel, edhe mund është me hangër bukin aty, edhe mund është me boshurën. Hajde. A, ja. Pake unë. Ja, unë e bonë, na. Shurë. Shka? Që? Na! Ja, nuna, ja! Nuna e ka bon qide! Na! A unë e në pantulla! E ka bon shuren! Po, e ka bon... Shat! Po, zgudzaj shem janë shuren! Mëse të tërë ato, hej! O, bimi një po pantulla qirë! Ka, ka... Aha, norë shanë zvicër, ma që... Nuna, lëmë dy unë!